Yes, a power automate. Do të fokusohemi tek pjesa demos dhe tek pjesa prezentimit tek Cloud Flows, por është se ka disa lloje power automate. Çfarë është e rëndësishme është që sikurse përmenda ndoshta sot në fillim të ditës, që përmendimin tim Power Automate si zemra e gjithë platformës, sepse është shumë e ndërlidhur me gjitha pjesët e tjera dhe shërben për të procesuar të dhënat, për t'i shpëndarë në një endpoint të caktuar, për t'i vizualizuar në një aplikacion, për t'i shfaqur në Power BI, komunikon ose jep jetë dhe komponentëve të ndryshme, siç mund të jetë për shembull Power Virtual Agent, mund të jetë edhe si një zgjidhje në momentin që ne duam, kemi një logjik shumë komplekse dhe nuk duam që ta bëjmë të gjithë llogaritjen në Canvas app në mënyrë që performanca e aplikacionit të mos bjerë, prandaj i bëjmë një outsourcing duke përdorur një Power Automate. Domethënë ka use case të ndryshme ku ne manipulojmë një sasi të madhe të dhënësh ku Power Automate mund të ishte një zgjidhje e mirë. Çfarë është dhe shumë interesante, që ose ne krasëm për shumë me ndërtimin e një plugini, është që ne mund të integrojmë të dhëna që vinë nga shërbime të ndryshme në një, duke përdorë vetëm një Power Automate, në gjë që të mund të kushton të shumë orë punë në gjësë të gjithën të të bënim duke përdorë orë kodë. Përsa i përket mënyrës të si ne i krejojmë të tila procese, të tila Power Automate është e thjesht, shumë e ngjashme me ata që ne kemi parë deri tani kur krijojmë një aplikacion ose kur krijojmë edhe një kur mund krijojmë një dashboard në Power BI, do të thonë marrim komponentët që na duhen dhe i konfigurojmë. Është dhe një mbështetje shumë e madhe për procese të tilla që kanë të bëjnë me procese aprovimi që mund të jenë shumë të shpeshta. Cilat mund t'jenë për shumë disa nga skenarët më të përgjithshme që ne shohim shumë shpesh në Power Automate. Është rasti i sipër përmendur, domethënë ku kemi procese me aprovime, ku janë të përfshirë userat të ndryshëm ose dhe skuadrat të ndryshme në pasat të ndryshme të gjithë procesit, ku kemi procese të cilat ndodhin në mënyrë periodike, për shumë çdo të hënë të muajit ose çdo të hënë të parë të muajit ose çdo të hënë në orën 7 të mëngjesit ose çdo ditë në orën 7, domethënë nëse kemi procese të tilla, abdiktim të dhënash ose lecim të dhënash, që është një proces ndoshta që do shumë kohë, të cilin ne mund ta lëmë të ranohet gjatë natës, atëherë një Power Automate mund të ishte një zgjidhje e mirë. Gjithashtu nëse ne kemi për shembull use case të tilla ku një ndryshim i caktuar në një shërbim të caktuar, për shembull updateimi i listës kompanive ose accounts në Microsoft Dynamics CRM ose updateimi i case services në një aplikacion SAP ose një aplikacion Salesforce, mund të jetë edhe triggeri ose ajo çfarë e bën që të filloj procesi i aktivizimit të një Power Automate. Do të thotë të tilla procese mund të jenë dhe kandidat shumë të mirë për të zgjidhur me anë të një Power Automate. Dhe rasti klasik, unë jam në një Power Automate, në qofë se unë klikoj për shumë një buton të caktuar, dua që në background të ranohet një Power Automate. Një gjë që mund të zgjidhet fare thjesht duke i përdorur të dyja botët Power Automate dhe Power Apps. Si është ndërtuar ose si është anatomia një Power Automate Cloud Flow në përgjithësi, ka gjithmonë një trigger dhe një action. Do të thënë faktet të dyja nuk mund ta ruajmë dhe nuk mund të kemi një Power Automate. Mund të ketë një trigger dhe shumë më tepër actions, por në përgjithësi ka vetëm një trigger dhe duhet të ketë të paktën një action në mënyrë që të ruhet. Në rastin konkret, pavarësisht se ky shembull është i vjetër, ne kemi dy sisteme me cilat komunikojmë. I pari është Microsoft Dataverse, dhe më thënë, ose kam data service, ose kjo data e të dhënave, kjo data base e të dhënave e cila është në Power Platform, dhe kemi një mail server, që quhet thjesht mail. Dhe në momentin që në një tabel accounts, e cila është organization owned, dhe më thënë, se cilin organizat ka akses tek kjo tabel, që përmban listën e të gjithë kompanive dhe të dhënat të gjithë kompanive, në momentin që krijohet ose përditësohet një hyrje në këtë tabel, atëherë duhet që të dërgohet një email me të tjera të dhëna. Shohim që ne mund të përdorim të dhëna dinamike, domethënë lexojmë të dhëna nga procesi më parshëm,
Output i procesit të përpashëm shërbesin input për një proces pasares. Në rastin konkret, dërgoj një email me këtë subjekt, me këtë email body që përfshin pronarin e ati që ka krijuar ose ka përditësuar hyrjet në account, emrin e accountit të krijuar dhe kjo i dërgohet pronarit të krijuar. Triggeret mund të jenë të ndryshme, mund të jenë përmes një butoni, do të thonë duhet fizikisht të klikohet diku në mënyrë që ky Power Automate të triggerohet ose të ranohet. Mund të jetë nga Power Apps, do të thonë në Power Apps end useri ndërvepron me aplikacionin në mënyrë që të fillojë këtë flow. Në mënyrë të skeduluar, siç e thamë edhe më përpara, në një zonë kohore të para përcaktuar ose një ndryshim që ndodh diku, është dhe triggeri për flowin tim, që është rasti konkret, do të thonë ku krijohet ose përditësohet një dhënë, atëherë duhet të dërgohet një email me këto specifika. Për sa i përket llojeve të Power Automates, ne kemi Cloud Flows dhe kemi Desktop Flows. Cloud Flows janë automated, do të thonë diçka ndodh në background që i dhe i triggeron. Button Flows, Scheduled Flows, kemi Business Process Flows, siç e pamë më parë, që janë ngushtësisht të lidhura me Model Driven App dhe Microsoft Dataverse, ndërkohë që tre të tjera jo. Dhe kemi UI Flows ose Robotic Process Automation, Microsoft para 2 vitesh më duket, pleu 2 kompaninë të drejtim që ishin dhe business leaders, të cilat mund thonë, sidomos janë, domethënë rastet interesante janë ku kemi legacy applications ose aplikacione që janë shumë të vjetra, ku nuk ka një API të parapërcaktuar dhe nuk ka ndoshta mënyra të thjeshta për të komunikuar me këto aplikacione, atëherë mund të përdoret një RPA që monitoron dhe regjistron të gjithë manipulimin me këtë aplikacion dhe gjeneron një proces workflow në cilin ne kemi akses të plotë, do të thonë mund të ndryshojmë pasaj actions ose stepsat e gjeneruar duke injektuar të dhënat tona. Që paka shumë janë diçka tjetër në qofë se ne i krahasojmë, po zhvillohen shumë në momentet e fundit, do të thonë ne mund të përdorim dhe connections, konektor në UI flows, në desktop flows, që nuk ka qenë mundur në fillim, mund të integrojmë fare mirë dhe me cloud flows, që nuk ka qenë mundur në fillim, mund të përdorim konektorët e Microsoft Dataverse, që janë dy, legacy edhe new ose model, dhe të gjitha këto janë risi që vinë me release wave 2. Dhe këtu do të thënë konektiviteti është AJA dhe OJA dhe Power Automate, sepse pothuaj se çdo step është një API request në një vend të caktuar, mund të jetë në Microsoft Dataverse, mund të jetë në një Gmail, mund të jetë në GitHub, mund të jetë në LinkedIn e më radh, dhe mund të komunikojmë në një Power Automate me të dhëna që nuk janë domosdoshmërisht online, por dhe on-premise. Për sa i përket ndarjes së flowit, duhet kemi parasysh se çfarë lloj Power Automate është, në varësi të llojit të tij, duhet kemi parasysh se si po e shërojmë ato me userat e tjerë. Do të thonë e shërojmë duke përfshirë dhe mënyrën se si unë jam ndërlidhur me shërbime të ndryshme ose thjesht si strukturë dhe e gjithë lidhja pastaj me shërbime të ndryshme duhet të bëhet konkretisht nga personat cilët e konsumojnë dhe e përdorin të Power Automate, do të thënë duhet kemi parasysh që është e mundur një gjë e tillë, është thjesht dhe e suportuar nga Power Automate Maker Studio, por që duhet kemi parasysh se me çfarë lloj Power Automate po punojmë. Ekziston mundësia, njësoj sikurse në Power Apps, ndoshta nuk keni patur mundësinë ta shikoni tek laboratori i parë në lidhje me Canvas Apps, që ne të kemi, do të thënë downloadon një player për Power Apps dhe një Power Automate që mund t'i downloadosh në iOS ose në Android dhe të mundëson që ti të hapësh një aplikacion Canvas në telefon ose gjithashtu dhe një Power Automate. Cilat janë mundësit me Power... Dominik, can you please leave the room? Cilat janë mundësit me Power Automate kur ne hapim në një mobile device? Na falë për të timit. Mundësit janë, sikur se dhe të regohet në këtë në këtë pamje, dhe më thënë që ne mund të krijojmë më falni, mund të krijojmë flow të rinj, por sigurisht që mundësia është shumë e limituar krahasuar me kur e bëjmë në desktop, sepse është shumë i vogël ekrani. Do të thënë imagjinoni sikur ne po krijojmë një sistem shumë kompleks në një pajisje të tillë.
Dhe duhet të jemi shumë të kujdesshëm se ku përfshim pani çfarë shërbimi, por që ekziston mundësia, unë nuk do ta sugjeroja, por çfarë shumë e rëndësishme nëse ne kemi për shkak shumë button plus, thjesht duhet të klikosh një buton për të aktivizuar. Mund t'i aktivizojmë tek Power Automate Playeri dhe mund t'i luajmë ose mund t'i aktivizojmë, do të mund të fillojmë një proces Power Automate nga aplikacioni jonë. Mund të shohim do të thonë lajmërime të ndryshme, ekziston mundësia që të marrim notifications dhe në mobile, jo vetëm për me anë të një e-maili, do të thonë mund të marrim lajmërime dhe direkt në telefon, dhe mund të operojmë do të thonë në bazë të notifikimit të marrë, mund të monitorojmë aktivitetin e flowit nëse është rënuar siç duhet apo ka patur probleme. Mund të përfshihemi në procese të tjera që kanë të bëjnë me approvals, me aprovimin, do të thonë, nëse na duhet patjetër dhe nuk e kemi mundësinë, do të thonë jemi në një ultim biznesi ose jemi në rrugë dhe nuk jemi në përpara një kompjuteri, mund të përdorim shumë mirë Power Automate Player në mënyrë që të jemi pjesëmarrës në këto procese. Si të fillosh me Power Automate? Shumë e ngjashme me Power Apps, ka një set template-esh, është një sasi shumë e madhe që është pak a shumë dhe e kategorizuar në sajt të nevojave që ne mund të gjemë shumë thjesht tek Power Automate Maker Studio dhe në momentin që ne duam të për shembull supozojmë dhe siç duket tek tu, pavarësisht se kjo është një screen e vjetër, nëse ne duam të shikojmë se çfarë ka out there në lidhje me Microsoft Dynamics, thjesht mund të kërkojmë për Microsoft Dynamics dhe i shohim të gjitha këto template që janë të vizualizuara përveç. Në, edhe kjo. Do të thënë, kudo ku është logoja Microsoft Dynamics, mund të downloadojmë. Gjatë downloadimit kërkohet që ne të përcaktojmë lidhjen, do të thënë username, passwordin, mënyrën e autentifikimit në varësi të shërbimit, që të autentifikohemi me shërbimin e përzgjedhur, dhe pastaj mund të shohim se si është ndërtuar ky flow dhe mund të lidhim me të dhënat tona. Është para shumë hyrja që doja të bëja tek pjesa e Power Automate, për si duket Power Automate-i në sistem. Shkojmë përsëri tek e kam mbyllur tek Power Automate ka mund të aksesojmë ose nga Power Apps, por ka dhe studion e vet. Do të thonë Power Apps, Power Automate Maker Studio, e cila është thjesht flow.microsoft.com. Që përmban shumë të për funksionalitetin krahasuar me funksionalitete që ne mund shohim nëse të jeshtë shkojmë tek një Power Apps Maker Studio. E ngjashme, të më thënë duhet të logohemi në ambientin e duhur dhe kemi pjesën e home, në qofë sa unë kam të aktivizuar për shumë dhe approvals, që në momentin fillestar kur një environment është i ri duhet të aktivizohen, për ndryshe nuk mund të përdoren. Thjesht mund të shikoj ose të listuar aktu ose ato që janë më të fundit shfaqen në pjesën e home screen dhe sigurisht mbështetja për të filluar direkt me krijimin e flowit të parë duke përdorur template ose duke përdorur disa nga shërbimet që janë më popullore ose duke patur dhe pjesën e learning, të më thënë cilat janë të dhënat më të fundit ose dhe mbështetja komunitetit për ata që janë fillestar në Power Automate. Gjitha flowet që unë kam për shumë në një ambient të caktuar mund të listohen tek pjesa My Flows. Këtu listohen Cloud Flows, Test of Flows, Business Process dhe ato që janë të ndarë me mua ose Team Flows, siç dhe quheshin në fillim. Nga këtu mund të krijoj një flow të ri, duke nisur nga një template, duke nisur nga një visio template ose duke nisur nga zero. Ose mund të importoj një flow, cili mund të jetë për shembull në formën e një zip package. Diçka ngjashme dhe tek pjesa e create, janë tre mënyra për krijimin e Power Automate, duke filluar nga zero, duke filluar nga një template e caktuar, ose duke filluar nga një nga konektoret që ne shohim të paraqitur në fund të kësaj pamje. Templates-at kanë dhe një zonë komplet të tyren, sepse ka shumë, dhe se cili mund të ndërtoj template-in e ti që mendojnë se mund tjetë ndihmuese për të tjerë, që nuk eksiston atje jashtë dhe që mund të alert
për certifikim në mënyrë që të pranohet dhe të jetë një nga templatet e listuar, sikurse templatet që ne shohim. Dhe siç thash më parë, janë të kategorizuara dhe mund të bëhet sorted by popularity name ose publish time. Konektorët që janë të aktivizuara për këtë ambient shfaqen tek connectors, data, edhe në qofë se mundohem të manipuloj të dhënët këtu, do të navigohem ose do të qohem automatikisht tek Power Automate Maker Studio. Mund të monitoroj flowet në përgjësi, kjo është një aftësi e re e Power Automate që nuk ka qenë para disa muajsh. AI Builder, Process Advisor, Solutions, MRA, dhe më thënë janë Process Advisor është lidhur me Power Automate ose me një proces workflow-i, por pjesa tjetër janë dhe gjëra që ne kemi parë tek Power Apps Maker Studio. Dhe tani, besoj të ja kaloj Anisës që të na tregoj një shembull shumë të thjesht. Do është të shembulli që ju duhet të krijonit sot në Power Automate, një Cloudflow. Po, si që pam dhe të rrëve dhe editi, në Model Driven App, shohim gjitha dënat, kërkesat që janë shtuar tek tabela, dhe gjithashtu shohim edhe approval status. Approval status do përcaktohet, do vendose, do më thënë nga back office, punoj si back office, dhe tani do ikim dhe të shohim qërë se si do updatojmë këtë fush me anë të një floja. Atëherë, tek environmenti, tek seksioni flows, kemi listën e flove dhe klikojmë tek emri i flows. Do na hapet një faqe tjetër ku do shohim detajet e flows, emrin, statusin, kur është krijuar, connections që përdoren, ownerin, që në rast është user i lëkuar, dhe historin, se kur është ekzekutuar, nëse është sukses ose failed. Në të top barin lartë kemi mundësi të editojmë, të sharim, të ndajmë me përdorues tjerë, të ruajmë e me radhë. Atëherë shohim se si është ndërtuar kjo flow. E para, hapi stepi par, mund themi është triggeri. Kur kjo flow do ekzekutohet? Kjo është një cloud flow e cila do ekzekutohet kur një rrjeshtje do shtohet tek tabela device order. Përcaktohet emri i tabelës, skopi është organization. Pastaj çfarë të ndodhë? Hapi dytë është do dërgojmë një approve email tek punojësi back office. Do që e shpjegoj dhe editi dhe e tregoj, punojësi do marrë një email, cili do duket kështu, do duket kështu, dhe përdorësi ka të drejtë të aprovoj ose t'i bëj reject. Emaili do vijë edhe me të dhënat që do i plotësojmë këtu, tek ky step. Atëherë, pasi punojësi do aprovoj ose do i bëj reject, ne duam që të bëjmë një adetim në një updatim të dhënave në database. Atëherë, si veprojmë, do krijoj një hap tjetër i cili është një condition step dhe do kontrolloj nëse përgjigja e approval është approve. Pra do kontrolloj, do shikojmë nëse si është përgjigja që ka dhënë punojësi. Nëse ajo është approve, do ekzekutohet pjesa if yes. Dhe do bëhet një updatim, do përdorim një action tjetër të Dataverse që quhet update an item in Dataverse, përcaktohet emri i tabelës, rrjeshti unik që ne duhet të updatojmë dhe fusha që ne duhet të updatojmë. Fusha e parë është update approve date, do shënojmë datën UTC na jep datën aktuale dhe orën aktuale kur bëhet ky updatim. Dhe statusin.
dhe statusi i cili është approve. Në pasi bëhet një update në data në Dataverse, do dërgohet dhe një email tek tek punojësi që e ka kërkuar këtë pajisje. Pra do dërgojmë një email informativ tek ky punojës. Për këtë arsye do përdorim actionin set an email. Dhe do përcaktohen fushat e nevojshme. Tu është adresa emailit e punojësit, subject dhe body. Nëse punojësi back office do e bëj reject, atëherë do ekzekutohet pjesa tjetër e pushtit if yes, no, dhe nuk do bëhet përsëri një updating, por vlera e statusit do jetë reject. Dhe në të njëjtën mënyrë si në rastin e parë, do dërgojmë një email informativ tek punojësi për t'i treguar që kërkesa juaj nuk është aprovuar. Pra, ky ishte dhe shembulli i flow që përshkruhet hap pas hapi edhe në laboratorin e katërt, besoj, apo të drejtë? E katërt? E katërt. Nëse duam, mund të tregoj edhe se si shfaqet, nëse duam të shtojmë një hap tjetër, një step. Actionet janë të ndarë në bazë të kategorive, për shembull mund të zgjedhim Dataverse. Dhe shohim gjitha action që bazohen tek Dataverse, add a new row, get a row, list rows, date and delete. Ose ajo, një temi madhe aty duhet ju bëj pak përshtypje temi. Po, mund ta kërkoj edhe një herë. Ishte thjesht për informacion, do më thënë që kemi dy loje konektorash, janë ato që janë standard, do më thënë që janë të përfshira në licencat e thjeshta, ta që janë këshu, dhe janë të konektorët premium që kanë kosto pak më të lartë në përdorim. Dhe kur i ndërtojmë është një nga ato variablat e ekuacionit temi për kënaqur sa më shumë klientin, do më thënë, është e bëshme, por që ka një kosto shtesë, kështu që duhet të shikojmë a ka alternativa të tjera apo duhet të zgjidhim këtë rrugë. Që është pjesë e punës tonë përditshme, domethënë që përveç zbatueshmërisë së projektit duhet të shikojmë pak edhe ekonominë. Domethënë, më përpara ishte që një zhvillues me të shkruan vetëm kod edhe bën atë që i kanë thënë edhe nuk e bret më mendin. Tani është hequr kompleksiteti i shkrimit të kodit edhe na shtuar pak fare kompleksitet temi për të bërë zgjedhjen e duhur për të kursyer lekët praktikisht domethënë. Sepse ai kursim i lekëve është kursim kohe temi sepse ke zgjedhur diçka tjetër që përshtatet më shumë edhe mund të jetë duhet jemi për herë të gjithë të kënaqur domethënë ai që e bën, ai që i përdoret domethënë edhe ai është qëllimi kryesor i punës tonë si zhvillues. Ishte pak jashtë time, thënë me power atomit, që ishte... Sigur që e të nësarë, ka së që të e njëmë këshu ishë, së në të kishë që e po, është do pjede dhe para, sa kushtonë. Dhe fjala dytë është shumë shtrejtë. Do shta njësa të mund të regosh pak edhe disa, për shumë copy to clipboard, në mënyrë që... Po, disa letësira që ofron Power Automate është copy to clipboard, që mund të kopjosh këtë action dhe për shumë përgjese do përdori të njëtën action, tjerë do ndryshoj një datë për if no, mund të bëj insert a new step, dhe nuk e zgjedh edhe një herë nga lista e action, por ik tek my clipboard dhe
mund të bëj thjesht paste. Pra është një mënyrë më e lehtë që të bëhet copy paste actionet në flow. Pastaj pasi bëhen ndryshimet, mund të bëjmë path shift, nuk ka kuptim. Mund të bëj save. Nëse kam gabime në flow, njëci në Power Apps kam një flow checker që më tregon se ku janë gabimet. Dhe mund ta testoj, manualisht ose në mënyrë automatike. Në këtë rast mund ta testoj në mënyrë automatike dhe ja test. Gjatë ekzekutimit mund shikoj dhe inputin dhe outputin që ka marrë çdo step në këtë flow. Për shembull këtu kur një rjesht u shtua, shoh gjitha të dhëna që ka plotësuar useri, device name, price, e gjitha me radhë, shoh që ky step akoma nuk është ka përfunduar ekzekutimin, pse? Sepse ka ardhur një email, të dërguar një email tek back office employer, dhe duhet të aprovoj ose të ja përgjep. Në këtë rast po aprovoj. Ka mundësi të lej një koment. Dhe ja submit. Më njëherë pasi jepet një përgjigje, do filloj edhe ekzekutimin floja. Si që shikon, kështë hap u ekzekutua plotësisht dhe mënyrë të sukseshme, sepse kemi një tik jeshil, në të kundër do kishim një x, që do thotë është ka ndonjë një gabim. Shohim që vlera është true dhe është ekzekutuar vetëm data if yes. Sepse përgjigjja që më dhash ishte approved. Dhe kjo pjesë nuk është ekzekutuar. Gjithashtu, kemi dërguar dhe një email tek personi që ka kërkuar pajisje, në këtë rast është i njëjti mailbox, po në të kundër do ishte një mailbox tjetër. Edhe vjen një email i tillë. Your device order has been approved. Kjo ishte, domethënë. Nëse keni pyetje, jeni clear.